gjërat që nuk duhet të bëni kur pastroni shtëpin tuaj, të gjitha ambisa duhet i din. Pastrimi shtëpis është një nga të gjërat të losme që duhet të bëhet, por asë kush nuk dëshiron t'a bëj, por asë kush nuk mund të argumentoj, djenjë e këna qësist, që u mirë një kushtë gjë duket e pastër dhe e regut, por a e dini se në të vërtet, ka një mënyrë të gabuar për të pastruar disa dhoma, ose sende në shtëpin tuaj, këto gabime të zakonshme të pastrimit mund të rënojnë për pjeket tuaja më të mira për një shtëpi të pastër dhe mund të jeni në gjëndje të përkejsoni gjërat. Sa herë keni pastruar dy shemen dhe pastaj keni filuar fshirën e pluhurin nga mobiljet. Pa prit mas toka që keni punuar a shumë për ta pastruar, është e mbushu me pluhur, thërime dhe kushe ditë që farë tjetër. Gjithmon pastroni në maja në fundë, për të mos qënë kundër produktiv. Kur të pastroni dritaret ose mobilet me solucionin e dur, është mirë të ahidhni atë në një peshqirë ose letër dhe më pas të vërzdoni me pastrimin. Jo të ahidhni fillimisht e dritarja apo mobilja, pasi në këtë rast, kjo mund të tërheq pa pastër dhe pluhurin dhe e më të vërstirë pastrimin. Përdorimi të njëtit së fungjerë për një kote gjatë është i dëmshëm, për shkak të baktereve të dëmshme që mund të përmbaj a i. Êshtë të domozdoshme që së fungjeri të ndërhoj sa më shpesh të jetë mundur. Ruajtja një furë të lagë tualeti, është të dëmshme. është vështir të vështirë që furë të lijetë e thatë, pare se të përdorit për sëri, pas të lagështia o shenë bakteret. Dërhoj një shpesh leckën e pastrimit. është rëndësishme të pastroni të pak të njëherë në javë, mundësisht me një pastrues që përmbanë së Kjo do të ndihmoj në zvogëlimin jo vetëm të baktereve, por edhe të aromës së pakëndshme. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.